Mbledhja e bimve medicinale për banorët e Ersekës dhe fshatrave të tjerë përreth kësaj bashkie duket se është e vetmja mënyrë mbijetese. Mali Gramozit është burimi kryesor dhe i vetëm i të ardhurave të banorëve të qytetit juglindor. Udhëtojnë me kilometra të tëra për të mbushur thasat me lule gjatë stinës së verës dhe për t'i parë si mundësi mbijetese kur i ftohti të trokas në qytetin e Ersekës. Vetë të ardhurat në mbledhje luleve, s'kemi asin të ardhur tjetër. Shumë pak leka, edhe vetëm së të bëjnë në një që do t'i në një fatë keqësira, në ajo është, në skamja. O të shtyshe në periferit të fshatrave janë një skandalozë. 20.000 nuk merë do t'kurëton, se 20.000 bërë 25.000 leka. Pa punësia është në maksimum. Njerëzit, të themja të shprejnë që zduhet tënë, po flasin me vete. Të një gjë mund të shikosin, të qanë të gjitha, klubet të gjitha, këto të gjitha janë bosh. Shkalla e lartë e papunësis ka bërë qytërinë të qytetit të marrë në rrugën e emigrimit. Sa e vështirë, rojmë se zdesim dotë. Ja, kujke, të gjithë janë të papunë të rinë. Ata që kanë ikur kanë shpëtuar, kanë ikur, tiri që s'kanë mundësin, ja kësu i ke rrugëve. Edhe neve të kemi një rrugë të ikim, sa do që jemi mbi 60 vjetë, prapë të jemi të vend të punojmë të jetojmë. Endërsa, shpresën e vetme të mbjetesës e shikojnë vetëm në bimët medicinale në malin e Gramozit.